Përshëndetje për gjithë juve shikues të nderuar, po ndiqni drejt për drejt edicionin orës 15 këtu në të 7. Sot është mbajtur mbledhja e 226 me radhë e qeverisë së Kosovës. Në fillim të saj, kryeministri Albin Kurti është deklaruar për procesin e Berlinit dhe takimet me zyrtarë të Bashkimit Evropian. Gjërsa në konferencë për media, ministri Libor Naliu foli për hetimet e prokurorisë ndaj tij. Ndjekim disa deklarata. Berlin kemi nënshkruar marrëveshjen e 5 në 3 samitet të këtij procesi, ndërkohë që paralajmëruam vendimin për t'i dhënë fund pritjes gati 2 vjeçare që Bosnia dhe Hercegovina të ratifikojë marrëveshjen për lëvizjen e lirë me letër njoftime të nënshkruar po ashtu në Berlin, saksisht me 3 nëntor të vitit 2022, duke u mundësuar kështu qytetarëve të Bosnjës dhe Hercegovinës që të udhtojnë me letër njoftime në drejtim Kosovës nga 1 janari i vitit të ardhshëm, pra nga 1 janari i vitit 2025. Nga ai informacion që kam, unë po konsideroj që mbase mund të jem pjesë e hetimit, por zyrtarisht nuk jam. Në momentin që do të kemi sqarim të plot dhe mundësinë që unë të bëj deklarimet me knatësinë më të madhe do t'ja deklaroj. Në këtë situatë, përderisa potencialisht ka hetim për mua, por zyrtarisht nuk e kam dhe nuk e di cili do të duhet të ishte pozicionimi im tash në deklarimin tim, sepse mund të ndikohet gjithsesi, unë nuk mund të deklaroj pa u sqaruar këtë çështje. Unë po ju them shumë qartë, të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me para kësaj, kompozo deklarimet e mia. Tash, me qenë se kemi këtë informacion, për cilin po flasim, pra që ka dalë nga mediat që ka një vendim për zgjerim të hetimeve, por që ky vendim ende zyrtarisht nuk është konfirmuar dhe nuk kam pas asnjë lloj informimi të plot, unë nuk kam mundësi të deklaroj pa e qartësuar këtë situatë. Kur të kemi mundësi të qartësojmë, kur të qartësohet këtë situatë, të kemi mundësi që unë të bëj deklarimin e lëshëm me knasin më të madh do të thua. Këtë çka mund të shtoj te kjo pjesa e diskutimit për hapjen e urës mbi Ibër, është që nuk ka asnjë arsye që kjo urë të vazhdojë të jetë e mbyllur. Së paku jo në aspektin e komunikimit të komuniteteve në këto dy pjesë të qytetit, tashmë qytetarët nga veriu kalojnë në pjesën jugore dhe ata nga jugu kalojnë në pjesën veriore dhe situata është e qetë, situata është e kontrolluar, situata është në atë formë që hapja edhe urës mbi Ibër nuk do të kishte asnjë ndikim. Ju e dini që ne kemi ndërmarrë disa veprimet që i kam ndërmarrë Ministria e Ministrit Liburn, gjithashtu dhe Ministria jonë ka pas diskutime me qytetarët nga të dy anat në kuvendin e komunës e Mitrovicës e Veriu, ku kemi diskutu mbi të gjitha shqetësimet. Kështu që besojmë thellësisht që këtu nuk ka asnjë arsye pse duhet të mos ketë hapje të urës dhe asnjë nuk mund të kemi një argumentim tjetër. E një ministër tjetër i pushtetit së shpejti mund të ballafaqohen me organet e drejtësisë. Bëhet fjalë për ministrin e bujqësisë, pyllëtarisë dhe zhvillimit rural Faton Peci, të cilit ju është ngritur një padinë nga ish drejtori i Institutit Bujqësor të Kosovës Fehmi Geci. Sipas Gecit, padia është paraqitur me pretendimet se Peci e ka fyer atë si dhe e ka shpifur në drejtim të tij. Në padinë e dorëzuar pranë gjykatës themelore në Prishtinë, thuhet se ministri Peci në foltorën e kuvendit ka shpifur dhe fyer për personalitetin e Gecit, duke deklaruar se projekti për inventarizimin e tokave bujqësore me vlerë prej 1.4 milion euro është një ndër projektet më abuzive dhe flagrante në Ministrinë e Bujqësisë. Tutje, në vendim theksot se ish drejtori institutit bojësor është i suspenduar bashk me tre zyrtarë të tjerë për shkak të abuzimit flagrant që kanë bërë me këtë projekt. Në padinë paraqitur nga Geci, thuhet se ministri i bujqësisë obligohet të tërheqë këtë deklarim dhe të kërkoj falje, si dhe është kërkuar të paguen 25.000 euro dëmshpërblim për dëmtim të reputacionit. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi ka njoftuar se ka thirrur seancë të jashtëzakonshme për nesër në orën 12 në emër të 43 deputetëve. Gashi ka thënë se kjo kërkesë është bërë për të adresuar skandalet në korporatën energjetike të Kosovës.
Në emër të 23 deputetëve të nënshkruar, kam thirrur seancën e jashtëzakonshme, e cila do të mbahet nesër në orën 12. Kjo kërkesë është bërë për të adresuar skandalet në korporatën energjetike të Kosovës që kanë ngritur shqetësime të mëdha për publikun dhe institucionet kanë njoftuar gashi në Facebook. Ndërkohë, aktivisti i PSD-s, Frashër Krasniqi, ka publikuar një video ku shihet teksa ja bën disa pyetje Dejona Mihali të lëvizjes vetëvendosje, pasi kjo e fundit ka qenë në fokus të medjave pas mesazheve të saj me ish-drejtorin e Kekut Nagib Krasniqin. Derisa Krasniqi e sfidon atë, koordinatorja e partisë në pushtet zgjodhi heshtjen. Hey, Dejona! Qysh pëtet me udhëheqjen e shtetit Kosovës, ose ma mirë me thonë, qysh pëtet tukon masha e Albin Kurtit, a pëtet mirë, me Nagibin mirë, me krejt kontrolin e ndërmarrjeve publike, se s'po pëtet, s'po ki qa me thonë, s'pi vjen turp pak, e keni kap shtetin, e keni shtri kontrolin gjithka, ta shpi kontrolin edhe kur nalje dhe kur vjen rryma, hec s'po ki turp, ha, stanin heq. Do më thonë që si robot jeti. Je thjesht instrument, robot, që të kontrolon Albin Kurti, edhe s'vjen turp, asë nuk pëtet fare, ha? Qfar pozicioni? A jo ke shkru sot krejt fjalimet deputetve të VV-s, a halo, që tash përshën një o shkru? Turp, turp. Me drejtësim po përballet një ish-zyrtar i lartë shtetëror në Shqipëri, ish presidenti i Shqipërisë Ilir Meta është paraqitur në gjykatën e posaçme mëngjesin e 23 tetorit. Seanca ka për qëllim që ta njoftojë Metën për masën e sigurisë arrest me burg. Po ashtu në gjykatë do të njoftohet për masën e sigurisë edhe bashortja e tij Monika Kryemadhi. Mediat në Shqipëri raportuan se Meta ju drejtua me fjalë ofenduese dhe kërcënime kreut të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit Altin Dumani, i cili është një ndër tre prokurorët që po jeton ish presidentin. Por bashortja e tij Monika Kryemadhi tha se Ilir Meta për mua sikur i përgdheli ata, jo sikur i kërcënoi. Për arrestimin e ish presidentit shqiptar ka reaguar Departamenti Amerikan i Shtetit. Shëbaja thot se mbështet përpjekjet e SPAK-ut kundër korrupsionit të nivelit të lartë. Qëndrimi i Washingtonit u shpreh në një përgjigje të Departamentit Amerikan të Shtetit të martë në mbrëmje ndaj një kërkese të zërit të Amerikës për të komentuar pas arrestimit të ish presidentit të Shqipërisë Ilir Meta. Jemi në djeni të arrestimit, ju referojmë tek autoritetet shqiptare për detaje të mëtejshme në lidhje me rastin. Shtetet e bashkuara mbështesin përparimin e Shqipërisë drejt sundimit të ligjit, përfshirë përpjekjet e SPAK-ut për të ndjekur penalisht korrupsionin e nivelit të lartë dhe krimin e organizuar në përputhje me ligjin, shprehet një zëdhënës i Departamentit të Shtetit në përgjigje të interesimit të zërit të Amerikës. Në procesin gjyqësor ndaj shkrerëve të UÇK-s ka dëshmuar Fadil Geci, i cili nuk ka kursyer akuzat ndaj tyre. Ndërsa sot në fjalën e tij nisi Nureddini Bishi, i njohur me Nofkën Leka. Seanca ndaj tij u mbyll për publikun 5 minuta pasi që nisi. Pyetje, keni pasur ndonjë pseudonim gjatë luftës 98-99? Leka. Të shpitar, ju kujtojt që keni dhënë një deklaratë ZPS-s? Okay. And did you... Keni pasur rastin të shikoni të gjithë proces verbalin e kësa interviste, ja pës që shkoj, sepse ka disa pjesë. Po, kam lezuar, kështu, më shpejtë. When rereading, kur e keni rilexuar këto, kur e keni rilexuar këto dy deklarate gjatë seancës përgatitore, patët mundësi të bënit kolgjimje sqarime? Ka pas disa kolgjime në aspektin edhe gjyqësor, mandej edhe të
emrave të disa përmbajtje për cilat vesh kemi diskutuar gjatë pjesës. Yes, I'm gonna ask you about that. Do t'ju pyes për këto. Prokuroria speciale ka ngritur akt akuz ndaj një personi për vepra penale që lidhen me terrorizmin. I pandehuri KPK dyshohet se ka kryer veprën penale fshehja ose mos lajmërimi terroristëve dhe grupeve terroriste, e thuhet se është takuar se ka bërë biseda të vazhdueshme me të dënuarit. Ai dyshohet se i kishte fshehur ose mos lajmëruar të pandehurët që kishin planifikuar sulm terrorist ndaj lojtarëve të kombëtarës izraelite për ndeshjen ndaj Shqipërisë në nëntorin e 2016-s. Si pas akt akuzës, i pandehuri KPK është takuar dhe ka marrë pjesë në biseda të vazhdueshme me tani të dënuarit V.I., B.I., L.V., F.G., K.P., A.A., L.G., L.M. dhe B.P. për vepra penale të terrorizmit, ashtu që i njëjti ka qenë djeni për ekzistimin dhe veprimet e këti grupi terrorist, por i njëjti i kishte fshehur dhe nuk i kishte lajmëruar tek organet kompetente, thuhet në komunikat. Institucion ka njoftuar sot edhe për një pun tjetër që kanë bërë. Prokuroria speciale ka ngritur akt akuz ndaj 16 personave për vepra penale që ndërlidhen me krim të organizuar. Siç ka njoftuar kjo prokurori, të mërkurën sipas akt akuzës të pandehurit IS.K, IPK, P.K, A.D, D.K, B.K, A.S dhe disa të tjera akuzohen se kanë kryer veprën penale, organizimi skemave piramidale dhe bigjozit të palitshëm. Të pandehurit S.K dhe L.B akuzohen për kryerjen e veprës penale, fajdja në tentativë në bashkryerje. I pandehuri L.B akuzohet edhe për kryerjen e veprave penale, detyrim dhe mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Gjithashtu, të pandehurit S.K, E.G, S.G, V.K dhe L.K akuzohen se kanë kryer veprën penale shpërlarja e parave. Ndërka që i pandehuri B.K akuzohet se ka kryer edhe veprën penale, mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Në rast janë konfiskuar pajisje elektronike, para të gatshme në gjirologari, tokë 1285 metra katror, shtëpi 306 metra katrorshe dhe 6 banesa. Në mungesë të kryetarit të kuvendit të Kosovës, Glauko Njufsa, deputetve Pa Lekaj dhe Time Kadriaj, si dhe ish deputetve Besa Baftiu dhe Aida Dërguti, ka dështuar të mbas qështimi filestar ndaj tyre dhe ish deputetës Teuta Haxhiu. Për hedhje të gazit lotësjellës në objektin e kuvendit në dhjetor të vitit 2015. Në seancë munguan edhe tre avokatë. Fillimisht për të akuzuarin Konjufsa, gjykatësi Adnan Kamberi tha se nuk ka dëshmi se është i ftuar në mënyrë të rregullt. Nuk ka pranuar fletkthes nga posta Kosovës për të konstatuar se i njëjti është ftuar në mënyrë të rregullt, tha gjykatësi Kamberi. Ndërkaq për mbrojtësin e Konjufsës, avokatin Isak Hoxha, gjykatësi Kamberi tha se përmes parashtresës ka kërkuar që të shtyhet seansa fillestare për një datë tjetër, pasi që është në një gjykim tjetër që është caktuar para prakisht. Seansa e shqyrtime gjysor ndaj Kastriot Kreshnik dhe Halel Mehmetaj të akuzuar për vrasjen e trefisht në Glogjan është mbyllur për publikum për shkak se kishte për të dëgjuar nëna bashkëshortja e të akuzuarve Mehmetaj. Kërkesën për mbyllje të seancës të mërkurën në gjykatën themelore në Pej e bëri mbrojtësja e të akuzuarit Kastriot Mehmetaj, avokatja kosovare Kelmendi, me arsyetim për ruajtjen e privatësisë së familjes Mehmetaj e në veçanti për pyetjet për vajzën e tyre të ndjerë. Është kërkesë e dëshmitarve, familjarve të
këtyre të akuzuarve dhe cë dhe i pikmë që në rastin e dëgjimit të tyre, sot seansa të jetë mbyllur dhe të përjashtohet publiku, për shkak të ndjeshmërisë së rastit, me theks të veçantë për shkak të pozitës cë pikmë, e cila përveç është bashkëshort dhe nënë të akuzuarve, është pashtu edhe nëna e të ndjerës H. Andaj, duke pas parasysh ndjeshmërinë dhe kompleksitetin, kërkojmë nga trupi gjykues që të aprovohet ky propozim, tha avokatja Kelmendi. Shikues të nderuar, ky është edhe lajmi i fundit për këtë edicion të orës 15. Këto informacione, por edhe të përditësuara, ju gjeni vazhdimisht në portalin gazetaexpress.com. Unë ju falenderoj për vëmendje, deri në edicionet e ardhshme, miropafshim.